Unë djemë posaçërisht mirë që në seancën e fundit të parlamentit për këtë vit dhe në prag të festave të fund vitit, ne mund të përcjellim si fakte dhe jo më si qëllime të mira disa ndryshime të rëndësishme të realizuara së fundmi në këtë kuvend, si dhe një tjetër ndryshim shumë të rëndësishëm që do të realizojmë sot me votën e këtij kuvendi. Duke nisur nga janari, pra faktikisht nga muaji i ardhshëm, të gjitha nënat me tre më shumë fëmijë në skemën e ndihmës ekonomike, do të përfitojnë dy fishin e ndihmës. Ashtu si kundër, do të përfitojnë dy fishin e ndihmës të gjitha vajzat dhe grat e dhunuara apo trafikuara, të gjitha nënat me fëmijë me aftësi ndryshe, dhe po ashtu edhe jetimët që janë në skemën e ndihmës ekonomike. Por këtyre, sot ushtohet dhe një kategori tjetër për mes nismës së re ligjore për statusin fëmijë në kujdesin e Republikës, një nismë që reflekton një vizion që mishëron një ambicie dhe që faktikisht materializon një qasje të vazhdueshme të kësaj shumice qeverisëse në raport me ata që ndjehen më të dobët sepse faktikisht u përkasin kategorive më vulnerabile. Dhe faktikisht me votën e sotme kuvendi do të përcaktoj një status të ri për të gjithë fëmijët apo personat nën kujdestari të dëshmorëve të atdheut, të mjekëve dhe infermierëve që kanë humbur jetën si rezultat i pandemisë në kryet detyrës, të personave që kanë humbur jetën në përpjekje për të mbrojtur pronën publike ose për të shpëtuar dhe mbrojtur jetën e individëve të tjerë si rezultat i një akti vetmohimi ose patriotizmi, të shtetasve shqiptarë që kanë humbur jetën si pasojë e kryerjes me përgjegjshmëri të funksionit apo detyrës publike në kushte të gjendjes jashtëzakonshme apo të fatkeqësisë natyrore. Nëpërmjet kësaj nisme të qeverisë që sot kthehet në një ligj të Parlamentit të Shqipërisë, shteti merr në mbrojtje dhe në përkujdesje të veçantë të gjithë fëmijët e të gjithë këtyre kategorive prindrish për t'ju lehtësuar përballimin e një vimësie jete në kushtet e humbjes së prindit apo të kujdestarit ligjor si dhe për integrimin e tyre shoqëror. Statusi i fëmijë në kujdesin e Republikës përfitohet deri në moshën 18 vjeç, por i siguron personin një trajtim të veçantë material dhe moral deri në moshën 25 vjeç nëse ndjek edhe arsimin e lartë. Përfitimet materiale përfshin një trajtim financiar mujor që llogaritet në bazë të pagës mujore më të lartë të prindit apo kujdestarit ligjor që ka humbur jetën. Në masën 100% për çdo fëmijë, kur në ngarkim personit që ka humbur jetën, ka vetëm një fëmijë që gëzon statusin fëmijën për kujdesit Republikës. Në masën 70% për çdo fëmijë, kur në ngarkim personi që ka humbur jetën, ka dy fëmijë që gëzojnë statusin fëmijë
në përkujdesit Republikës, në masën 20% për çdo fëmijë, kur në ngarkim personit që ka humbur jetën, ka 4 fëmijë që gëzojnë statusin fëmijë në përkujdesit Republikës, apo 50% kur janë 3 fëmijë. E pra, ky është një kapërcim i jashtëzakonshëm përpara në krahasim me trajtimin e deri sotëm të fëmijëve jetim, të prindërve apo të kujdestarëve ligjor që kanë humbur jetën në krye të detyrës dhe përbën një mesazh jashtëzakonisht të qartë për konstitucionin vlerëror të kësaj shumice qeverisëse dhe për faktin se në një proces qeverisës në çdo hap të rritjes së mundësive për të bërë më shumë për njerëzit më në nevojë, ne do të vijojmë të rrisim edhe masën e mbështetjes së tyre. Do të kishte qenë natyrisht shumë mirë sikur çka bëjmë sot ta kishim bërë më parë, apo sikur çka mund të bëjmë nesër ta kishim bërë sot, por thelbi është se gjithçka varet nga mundësitë. Dhe prandaj përpjekja e gjithanshme për të rritur mundësitë në mënyrë që të mund të rrisim mbështetjen e njerëzve. Dhe jo vetëm të atyre nevojë, por dhe të atyre që ka nevojë për paga më të larta, të atyre që ka nevojë për pensione më të larta, është një përpjekje e cila vazhdon dhe ndërkohë është një përpjekje e cila nuk mund të zëvendësohet kurrësi nga dëshirat e mira, se nuk mjaftojnë dëshirat e mira, por duhen mundësitë. Dhe është përmes rritjes mundësive që mund të rritet mbështetja. Përveç sa i mbështetje në formën e trajtimit financiar për të gjithë këta fëmijë që janë jetim, prindrish që kanë humbur jetën në krye të detyrës, dhe cilve prindrit askush nuk ka fuqin të kthej dot, por sot është shteti që ju gjendet në aspektin e mbështetjes materiale, njësoj si t'ishte prindin punë, teksa gëzonte pagën më të lartë, janë dhe një sër të drejtash tjera që vlen të përmenden. Që nga shërbimi i falas shëndetësore spitalor, jo vetëm në institucionet e shëndetësisë publike që është i barabartë për gjithë, por dhe kur është e nevojshme në institucionet jo publike të shërbimit shëndetësor, brenda apo jashtë vendit. Në sistemin arsimor parauniversitar, këta fëmijë përfitojnë trajtim financiar sipas kuadrit ligjor për përfitimin e të gjitha bursave apo pagesave për nxënësit apo studentët, pavarësisht faktit se marrin një mbështetje maksimale financiare mujore nga shteti. Po ashtu, ata përfitojnë një përjashtim tërësor nga tarifat vjetore të shkollimit, si pas kuadrit ligjor në fuqi, kur fitojnë të drejtën e ndjekjes një programi studimin arsim në lartë në institucionet publike të arsimit lartë, pavarësisht nivelit përkatës të fashës në cilën gjenden nga vipamja e rezultateve. Po ashtu, këta fëmijë përfitojnë një asistencë profesionale fala si pas kërkesës tyre në fund të çdo cikli arsimor dhe mbështeten me një trajtim preferencial për punësimin e tyre në përfundim të studimeve të arsimit lartë. Personi që merr statusin fëmijë në kujdesin e Republikës ka gjithashtu një sër të drejtash tjera të natyrës simbolike dhe morale, dhe përtej këtyre të drejtave
dhe përtej çdo aftësie të veçantë për të përthithur të tjera të ardhura si pasojë ushtrimit tyre të drejtave, ai vazhdon merë deri në moshën madhore, apo deri kur përfundon studimet e larta, në rast se është studimet e larta, trajtimin financiar në bazë të pagës së prindit, kur paga e prindit, në atë fazë si paga e prindit ishte më e larta, dhe jo si një mesatare. Shumë të vetëdijshëm për borxhin, ndaj atyre që dhanë jetën e tyre, me akte të rradha, patriotizmi, vetmohimi, heroizmi, integriteti, dhe që i dhanë ndjesin e jashtëzakonshme të vlerës jetës, por dhe të vlerës përkushtimit dhe të sakrificës për mbrojtjen e jetëve të tjerëve, shoqërisë sonë, kjo qeveri i ofronë sot për mes fuqisë edhe të saj shumice këtu në salë, dorën e një mbrojtje dhe një kujdesi krejt posaçëm, të pa njohur më parë në historinë e këtij shteti, të gjithë fëmijëve të tyre. Dhe përtej të gjithave, unë i ftoj të gjithë deputetët në këtë salë, pavarësisht shumicës dhe pakicës, ta votojnë unanimisht këtë ligjë, sepse është në nderin e secili prej tyre si deputet dhe është detyrimi i secili prej tyre si prind, si bir, si motër apo si vëlla. Faleminderit. Fjala për zotin Lulzim Basha.